Kjo që shihni nga mbrapa nuk është as vend qendrimi dhe as vend parkimi për taksit, por është hyrja e qendrës spitalore universitare. Në 100 ditët e para Ministria e Shëndetësisë ka premtuar ndryshimin e kësaj situate. Jemi vendosur që këtë gjë ta zgjidhim brenda 100 ditësh. Faleminderit. Nga një vend në shërbim të sëmurëve është kthyer në funksion të bizneseve dhe deri në stacion të linjave ndër qytetase me pasagjer, por ky është një ndër angazhimet e para të qeverisë së majtë në fushën e shëndetësisë për të mbërritur sipas premtimeve tek shërbimi falas. Në krye të qendrës më të madhe spitalore në vend është emëruar Ogerta Manastirliu, e cila nuk vjen nga fusha e shëndetësisë. Ajo ka drejtuar zyrën e strehimit në Bashkinë e Tiranës, kur ky institucion drejtohej nga Edi Rama, duke ruajtur kështu traditën e tre drejtorëve të fundit, të cilët nuk janë mjekë.